Përshëndetje, jam Yuri Docani, 22 vjeç, 8 vite kampion Shqipërie dhe kampion i dyfisht i Ballkanit, si dhe sportisti më i mirë në kampionatin ballkanik 2018 që u zhvillua në Rumani. Sfidat na zbukurojnë jetën. Ti ka përcesh, do të thotë tu japësh kuptim dhe vlerë atyre. Këtë ka bërë kampioni ynë Yuri Docani, në më shumë se 10 vite stërvitje, nga dita kur fëmijë zgjodhi disiplinën e taekwondos për ta bërë jetën e tij më të bukur. Sigurisht duke i ushqyer këto sfida me pasion dhe sakrifica. Po, si e ka nisur ai këtë rrugë të sportit dhe çfarë është talenti për të? Të kesh talent është një ndihmës shumë e madhe për një sportist, por unë mendoj që nëse ke talent dhe nuk punon, nuk do arrish aty ku do. Një nga sukseset më të mëdhaja e cila do të ndihmonte një talent është një mendje shumë e fortë, një karakter shumë i fort, pasi në çdo kampionat ti përballesh me shumë karaktere, me shumë lloje sportistësh dhe duhet t'i kuptosh, duhet t'i studiosh edhe psikologjikisht që të arrish një fitore. Unë talentin time kam vënë re në kampionatin e parë internacional që kam bërë, cilin e kam bërë në Kosovë, ku me vetëm 5 muaj stërviti arrita të mund 2 sportistë të Kosovës dhe dola kampion. Po me 5 vite ose 10 vite çfarë mund të bëj? Po sa e rëndësishme është që një talent dalë në dritë dhe të spikatet. Kush ka qenë personi që vuri re talentin e Yuir do së vogël? Në qofë se nuk dalohet talenti, nuk merë asë supportin e dur, asë gjë. Talenti fillimisht dalohet nga trajnerja, cilën e falenderoj, dhe normalisht ajo të qo drejt suksesit. Unë që në fillim me të njëtën trajnere kam qenë, nuk është se kam ndruar ekipa asnjëherë. Talenti dhe puna e sportistit nga njëra anë dhe mbështetja e trajnerit nga ana tjetër janë dy anët e një medalje të artë. Si e kujton sot trajnerja Ariola Kasaj kampionin e ri? E mbaj mend një djalë i vogël që atë kënd me ato flokët e ngrejtë me lart. Gjithmonë që atyre para 10 viteve Yuir do ka qenë një djalë korpus, një djalë që punonte shumë edhe fiste shumë pak. Një djalë që nuk duhet i thotë trajneri bëje këto, por është sportisti vetë që e bën. Stërvitet çdo ditë nga 4 orë në ditë. Vetëm me dieta është pushim për Yuirin. Kërkon shumë nga vetja, nuk dorëzohet kur. Sikur edhe në ato ndeshje që është gati në humbje, deri në moment fundit ai do t'ja dalë dhe t'dali fitues. Për Yuirin ne nuk punojmë më brenda vendit apo rreth e qark Ballkanit, por punojmë për në Europë, por në botë normalisht. Sepse brenda vendit Yuir do ka 10 vjet që e tregon veten, edhe është 10 vjet rriesh kampion, si në Kupë Shqipërie, si në kampionat kombëtar, si në trofet e hapura që bëhen këtu brenda Shqipërisë edhe rreth e qarkut Ballkanit. Një kampion duhet të jetë talent tek gjitha. Nëse s'ke sjelljen, i themin e trop që e kampion. Yuir do është një djalë shumë i edukuar edhe shumë i respektueshëm. Si me mua trajner, por edhe si me shokët e ekipit. Talenti i një sportisti pa dyshim ushqehet nga pasioni i tij. Po pasioni, ku e ka burimin e tij të energjisë dhe sa i rëndësishëm është ai për realizimin e qëllimeve të një talenti në sport? Pasioni është një ndjenjë shumë e bukur, të cilën mund ta kesh për çdo gjë, jo vetëm në sport, por për çdo fushë tjetër të jetës. Pasionin për taekwondo unë e kam kuptuar që momentin e parë ku e kam parë si sport, në të cilin e kam vënë re në një kampionat ku kisha një të afërm i cili merrte pjesë, që në atë moment e përfiturova veten time në atë tapet dhe mendova se do të arrija shumë në këtë sport. Pasionin e ushqen rezultatet, pasi që në hapat e mia të para kam qenë i suksesshëm në sport, kam bërë arritje të cilat për mua kanë qenë shumë motivuese dhe më kanë shtyrë shumë përpara. Pasionin e ndaj shumë me shokët e ekipit, me shoqërinë përgjithësi, me familjen, që më mbështesin janë e gjithë familja, pasi pa ata nuk do isha këtu. Dhe në përndeshje, shumë herë janë prezent. Mami është fansja nëmër një. Yuir Docani i përket një brezi sportistës që me shumë sakrifica, investojnë edhe në formimin e tyre akademik. Unë jam në vitin e parë master në Universitetin e Sporteve,
si që shikoni edhe jeta ime është vetëm e bazuar tek sporti. Kështu që si fillim dua të bëhem një sportist të elitar dhe një nga më të mirët e kombit ton, gjë që doja arrij. Mjafton të ndjekësh për pak sekonda një ndeshje taekwondoje për të ndjerë i gjithë i përfshirë në tifozeri. Si ka lindur ky sport dhe si luhet ai, na shpjegon kampioni ynë kombëtar. Sporti taekwondos është një sport shumë i lashtë, i cili është përdorur në luftra të ndryshme të Koreas, kur nuk ekzistonin armë, domethënë. Është një sport i cili është modernizuar dhe është përshtatur që të jetë një sport olimpik, pasi është një sport shumë i bukur. Taekwondo ndahet në tre pjesë, taj i cila do thot grushtim, kwon është shkelmim dhe do është mendje. I bie që është arti i shkelmimit dhe grushtimit duke përdorur mendjen. Pasi është një sport jo vetëm fizik, por është edhe psikologjik. Filozofia e taekwondos është për ulje, për kushtim dhe mirënjohje. Një garë profesioniste ka 3 raunde nga 2 minuta, në cilat 1 minut pushim ndërmjet tyre. Dhe pikët, ne kemi një sistem elektronik, cilin e vendosim në pjesën e barkut edhe të këmbët. Dhe kur këto kanë kontakt dhe forcën e duhur, atëherë shkon direkt pikë në sistem. Me këto gjë eliminohen dhe hilet, gjërat që mund të ketë me arbitrimin. Pasi është një sport shumë fair. Taekwondoja ka 3 disiplina, ka kirugi, i cili është 2 luftim, ka demonstrim, i cili ka lëvizje imaginare të cilat bëhen dhe në bazë të këtyre vlerësohesh. Ka dhe thyerje, që janë thyerje drasash, demonstrimet ndryshme. Çdo sportist konkuron tek pesha dhe kategoria e vet. 17 vjeç e sipër futet tek kategoria senior, që janë të rritur dhe mund të bëjnë sportist deri 35 vjeç. Dhe pastaj ka edhe grupime peshash normalisht, si çdo art marcial, që të jetë sa më e rregullt. Përpara akoma se të jetë një art dy luftimi, kjo disiplinë ka në thelb filozofinë e jetës së paqet. Ndaj çdo ndeshje nis dhe mbaron me një ritual të caktuar, pikërisht në respekt të kundërshtarit. Si fillim, mund të ta demonstroj këtu, ne kemi qariot që është gati, kjonge që është për ulje, në këtë mënyrë respekton kundërshtarin edhe trajnerin e ti. Pastaj bësh gati për luftim edhe dëgjon komandat e arbitrit. Pa e njëjta gjë ndodh edhe në fund të ndeshjes, kur shpallet fituesi, për ulesh para kundërshtarit, e takon dhe trajnerin e ti, dhe më pas vazhdon. Si fillim të bën një njeri shumë të duruar, të bën një njeri shumë të kulturuar dhe kjo është, janë disa vlera të cilat të ndihmojnë shumë në karakterin tënd si njeri. Prandaj është një sugjerim shumë i mirë për gjithë prindrit që fëmijët e tyre t'i angazhojnë me këtë sport, pasi jo vetëm që edukohen fizikisht, por edhe nga karakteri. Shpirti i pamposhtur, vetkontrolli dhe këmbëngulja janë 3 nga 5 parimet bazë të taekwondos, dhe sigurisht ato nuk mund të arrihen pa sakrifikuar nga pak çdo ditë. Si ka ndryshuar shpirti i sakrificës ndër vite, nga djaloshi kureshtar tek kampioni i bindur? Them drejtë, kur kam qenë 15 vjeç, nuk e kam pas marrë dhe aq seriozisht sportin dhe dilja edhe poshtë të luaja me shokët, por që më shumë kufizimet i kam tani këtë moshë. Të cilën sportin e shoh më shumë se sa thjesht sport, e shoh si karrierë dhe një të ardhme. Sakrificat nuk janë vetëm të mia, janë edhe të familjes, pasi ndër këto 10 vite sport, unë për 6 vite nuk kam pasur asnjë lloj mbështetje dhe të gjitha kampionate, çdo pjesëmarrje në gara, mi ka mbuluar familja ime, të cilës ja di për shumë për faleminderit.
Pastaj dhe unë si sportist kam bërë goxha sakrifica. Kam 10 vite që bëj për ditë servite në ekipin e Tiranës dhe kam palestrën goxha larg nga shtëpia dhe duke shkuar 10 vite për ditë në servitje dhe mbrapsht në shtëpi është shumë kohë. Po më duhet paktën gjysëmore për të shkuar dhe gjysëmore për të kthyer. Një orë më shkon vetëm rrugë, 2 orë servitje. Plus bëj servitje edhe mëngjes, 2 orë fitness. Do më thonë 5 orë nga dita ime i kam të okupuar vetëm nga servitja. Pjesa tjetër është relaksimi që duhet bësh, e cila prapë tek servitja hy. Dhe sidomos para garave të rëndësishme ku servitja duhet jetë shumë serioze dhe nuk të del koha për asgjë tjetër përveç servitjes. Dhe shumë herë më është dashur që të heq dorë nga këto grumbullime shoqërore, festa, gjëra të tilla. Jeta e një sportisti ka shumë kufizime të tilla. Me gjithë talentin, pasionin dhe sakrificën, shpesh herë gjërat nuk shkojnë sipas planit. Çfarë bën ju Irdo në momentet e dekurajimit? Cili është motivimi për të ecur përpara kur gjithçka duket një pengesë? Çdo sportist ka ato mental breakdowns, të cilat janë shumë dismotivuese, periudha shumë të këqija për çdo sportist. Edhe unë normalisht kam patur të tilla, por që maksimumi 2 ditë më zgjasni dhe e kuptoj që sporti dhe taekwondoja është ajo që unë dua të bëj. Këto momente unë zakonisht i kam pas garde nëse nuk marr rezultatin që dua, pas një stërvitje është shumë të lodhshme. Sa më e fort ndeshja, aq më ëmbël fitoria, thot një shprehje. Dhe kampioni hyni ka patur të ëmbla shumicën e ballafaqimeve kombëtare dhe ndërkombëtare në këtë disiplinë. Unë jam 8 vite kampion Shqipërie, 2 vitet e fundit jam kampion Ballkani, ndërkohë që 2018 dola dhe sportisti më i mirë në gjithë Ballkanin. Kam arritur të marr vendin e tretë në Korea Open G2, i cili është një kampionat shumë i fortë. Këto janë, besoj, janë arritjet më të mira të mia. Shumë e vështirë t'i numërosh, pasi ndër këto 10 vite kam shumë kampionate në të cilat kam marrë pjesë dhe një garë në sportin e taekwondo si përfshin të gjitha. Ka çdo lloj emocioni brenda, si atë lodhjen fizike, si mendore, psikologjike. Do të listoja dy finalet e kampionatit ballkanik, të cilat janë dhe disa nga arritjet e mia më të mira. Të dy ato finale kanë qenë ndeshje me shumë emocion, pasi e di që pas asaj në qose ka lot i shpallë që kanë për Balkani. Gjithashtu edhe në Kore, kam bërë ndeshje shumë të forta me sportist korean, kam mundur dy dhe jam mundur nga i treti, kanë qenë ndeshje shumë të forta. Dër gjithë ndeshjet, cili është kundërshtari më i fort që kampioni ka hasur? Do të thoja sportisti spanjoll me cilin u përballa para një muaj në kampionatin Europian, pasi është një sportist me arritje shumë të mëdhaja. Po humbja që e mban edhe sot zgjuar natën. Prapë do them këtë në këtë Europian, pasi kisha bërë servitet shumë fort dhe doja të arrija një medalje, por që nuk e arrita dot dhe u munda nga sportisti spanjoll, kështu që vazhdojmë te kampionati tjetër. Ai është pas tani. Cila është mënyra e shëndetshme për të kapërcyer humbjen dhe disfatat në të tilla raste? Është e vështirë për të kapërcyer, po kur kupton që është sportist më i mirë se ti, normalisht që e kapërcen se edhe motivohesh akoma më shumë bile për të punuar akoma më fort dhe herën tjetër të fitosh ti dhe jo ai. Po fitoren, si e përjeton kampioni ynë i përulur? Varet nga kundërshtari dhe nga emocionet që krijon gjatë ndeshjes. Nëse ndeshesh me një sportist arrogant, normalisht vjen që ta shprehësh emocionin. Nëse ndeshesh me një sportist për ulur i cili të respekton, aty mundohesh ta respektosh dhe ti duke mos e shfaqur gëzimin tënd, por ta mbash për brenda. Po emocionet që i paraprin një kampionati, si janë dhe si i menaxhon ato një kampion? Një ditë para garës, ne kemi peshimin. Edhe është një pjesë shumë e rëndësishme, pasi duhet të jesh në peshë, në peshën e dur, ku konkuron. Dhe më pas, ke ato emocionin e shorti, sepse shpallet me këdo ndeshesh, me cilin sportist, cilin numër ndeshje. Dhe gjitha këto t'i shtojnë emocionet dhe paka shumë tri mendja aty, por duhet
E kupton që duhet të flesh gjumë, të qetësohesh, sepse ajo ditë është nesër dhe jo sot. Cili është personi i parë që mëson rezultatin e një ndeshje të Uir Docanit? Ne zakonisht në për kampionate shkëm gjithmonë me ekipin ose me kombëtaren dhe normalisht lajmi merret vesh pasi na ndjekin, sepse ka dhe live streame, na ndjekin edhe familjarët, shoqëria, por njerëzit e parë që e marrin vesh është trajneria që është aty me ty dhe shokët e ekipit që janë duke të ndjekur live. Mami im, sidomos, në çdo kampionat është e para që do t'i di të gjitha, sepse shqetësohet shumë dhe asaj është personi i vetëm pothuajse që i them rezultatet direkt mbas ndeshjeve. E në fund, cilat janë garat që ëndërron të zhvilloj, brenda dhe jashtë vendit, kampioni kombëtar i taekwondos? Objektivi më i madh është përfaqësimi dhe kualifikimi për në lojrat olimpike. Unë jam shumë i bindur që me mbështetjen e duhur, unë do të bëj të pamundurën që të kemi një kualifikim për në Paris 2024 në lojrat e ardhshme olimpike. Jam mirënjohës klubit sportiv Tirana, me në krye drejtoreshën e klubit Debora Keci. Falenderoj Federatën Shqiptare Taekwondos, Komitetin Olimpik Kombëtar dhe gjithashtu Muscle Gain Albania.